Përshëndetje. Nesër është një ditë e veçantë për 27.000 voglush që nisin rrugtimin me dijen, për 392.000 dije me vajza që i drejtojnë shkollës dhe që në këto momente po bëjnë përgatitjet e tyre të fundit me prindët. Për 30.000 mësues dhe edukatorë që po ashtu tashmë kanë përfunduar me përgatitjet e orarit, planeve mësimore e klasave. Bashkohem dhe unë me disa kolegë për të uruar të gjithë ju suksese. Një urim e Zotim të veçantë për fëmijët në nevojë, për fëmijët me aftësitë kufizuara e jetim, për fëmijët nga komuniteti Rome Egjiptian. Zotohem se do të bëjmë edhe më shumë për ju, krahas gjithë fëmijëve të tjerë. Po ndërtojmë hap pas hapi vetë dijen për ta ndryshuar mënyrën të nxënës që ju është ofruar deri më sot, me një mënyrë tre, me mënyrën për cilën ju realisht keni nevojë. Të dashur mësues, roli juaj është i pazëvendësueshëm. Prindrit kanë besuar tek ju edukimin e fëmijëve të tyre. Ndaj ju drejtohem së pari ju mësues që punoni në fshat, me mirënjohjen time të thellë dhe angazhimin për të bërë edhe më shumë për ju e për të gjithë të tjerët. Ju drejtohem edhe ju, 1500 mësuesve që punësuat nga sistemi i ri. Shumë fishoni 1500 herë tërë arsyet e mendjes dhe zemrës për të besuar se cilësia e nxënësve do të jetë edhe më e mirë. Ky vit do të jetë viti dedikuar mësuesit, pasi vendosëm sistemin e punësimit sipas meritës dhe jo tesërës apo xhepit, do të vijojmë bashkarisht me sistemin e kualifikimit real dhe jo pazareve të krediteve fiktive, si dhe përmirësimit padyshim të kushteve tuaja. Në këtë vit shkollor, 155.000 nxënës do të punojnë me tekste të reja europiane. 126 shkolla do të jenë të rikonstruktuara dhe 45 terene të reja sportive do të jenë funksion shkollës dhe të komunitetit. Dashur gjimnazist, ju që filloni klasën e 10 do të filloni edhe kurrikulën e gjimnazit gjeneratës tjetër, që lehtëson ngarkesën nga 18 në 13 lëndë mësimore, që rivendos gjuhën tonë bukur shqipe dhe unifikon lëndët e detyrueshme deri në klasën e 11, që vendos vetëm 5 lëndë detyrueshme në maturë dhe mundson kështu lidhjen e munguar midis gjimnazit dhe arsimit lartë. Të dashur prindër, fëmijët janë jeta jonë, ndaj bëhuni pjesë e shkollës, bashkëpunoni, por edhe monitoroni punën e saj. Shkolla qendër komunitare është në funksion Shqipërisë Europiane. Gjithçka mundemi për fëmijët. Kjo është detyra jonë. Më shumë arsim. Më shumë edukim. Më shumë art. Më shumë sport. Sukses!